Monitorimi i mbetjeve në kafsh dhe tek produktet e papërpunuara është në fokus të drejtorisë së bujqësisë dhe veterinarisë përgjatë kësaj periudhe. Krye veterineri Selim Kraja thotë se janë në terren tre inspektorë, të cilët po bëjnë monitorimin e situatës. Një vit më parë, dy ferma janë bllokuar si rezultat i mosplotësimit të kushteve të sigurisë. Detyria e bujqësisë ka të markuar tre inspektorë veterinarë, të cilët merren me këtë aktivitet dhe është ndërmjet gjatë gjithë vitit, por ka një përgjatësi kalendarike në ferma të ndryshme, në rajone të ndryshme, për të gjitha produktet, që nga produktet të konsumueshme për njerëzit deri ato që janë pa konsumueshme për njerëzit, por që janë dëmshme, që shkaktojnë dëm nëpërmjet kafshëve. Detyria e bujqësisë bllokon fermat të cilat prodhojnë produkte ku kanë rezultuar në bazë analizave, kanë rezultuar mbetje në produktet e fermave të tyre. Jetë ka pas dy raste, një rast e kena pas me aflatoksin dhe një rast e kena pas me histaminik, kryesisht në qumshtin e lops edhe në mjalt. Përgjatë këti viti, ende nuk kanë ardhur përgjigjet e analizave të dërguara, në laboratori janë dërguar 1500 mostra, në rreth 300 ferma, thërtore dhe tregje të qarkut të Shkodrës. Gjatë këti viti, deri tash nuk kena konsistuar dhe banojnë pak marë përgjigjet e institutit, zakonisht ata vinë një kod dytë, na kena dërgu mostrat dhe pritën, ka një kod tynën ata që bojnë, bas një kalendari që bojnë monitorimin, rrëth 1500 mostra në rrëth 300 ferma. Po jo vetëm ferma, edhe thërtore, edhe tregje, edhe vende publike, edhe komplekset mëla, dhe më hanë merët gjithkun. Vizioni, prioritetet dhe qëllimet strategjike synojnë fuqizimin një sistemi me funksionim të plot të sigurisë ushqimore dhe të mbrojtje së konsumatorit nga ferma në tavolin, që mbulon të gjithë vendin, si dhe në monitorim dhe kontrol modern në përputhje me standardet e bashkimit evropian.